se ki rastin tjetër, një prind i kishar djali prej Gjermanisë. Luftë e i pa dit, po, prindit. Pa dit prindit. Edhe ku ka ndodhe gëzodi që ndonë në Shqipëri, telefonat mas telefonat, e mërvesh si o djalin të nën luftë. Mu më lejmë, në isharë me vizitu aty, më lejmë në radio lidhje se përshkurtaj. Jo, jo, kalëzoje se o shumë nënësi. Edhe, rëfime interesante. Po më thëtë, tha ka filon ushtari vizit. Unë i thash, nëse ka prindin ma të rjep, janë një pushë, në dje, ka për ta me dhjallë. Me dhjallë, a në vej luftu. Po, nëse është i më shumë në të prej, dhe i sa të kryen luftime për me mujtë me të rjek. Dhe që ka ndodhë 17 minuta mas qasaj bisede, vrahë ataj djali. Dhe ku im lajmërun, më dohë që 1.000 kg mranë. Ne e kem pas shumë problem me akumentu familjarve që t'u ka vrahë djali në luftë. Edhe ju thash aty në njerëzve tafër, stafit, lajmërun, s'ki që ka bënë, luftë është vrahë njerëz. Jo, s'moj e u detyrua vetë. Nuk ishin guxim, mja komentu kur shkova i thamë kjo është komandant i brigadës Rustem Berisha, u qu më dha dorën, përqafi, më shtërngoj ke gjatë shtërngimi ti, mu mu kujtoj ke që falojmi të komi dhonë. Më dhe zëtë. Edhe u ulem, tha komandant ju kom dzerë, tha për ju kom shqetsu, tha pëse kom po që 7 vjetë, nuk i kom ditë që është anë luftë. Tha menzis për pres tha me taku. Me pa dërim, tha, po pres me i taku. Tha që burë të karahisë dhe ty si shumë me shumë babalarve para te, në ndërkohë dhe i sa ki prit, tu ka vra djali edhe i shpreja ngushlime. Me u bo një farhesh që një minutë se njeri u ku të fletë ti din që shumë pozicionu. Aja heshtja vetë heshtja, tha, mas një minutit, a ka mundësi, tha, me pa që ashtë të vramë. Tha që ne të vramë, ti tërhekshim natën, jo ditën. Mos mi frigu ushtarë tjertë, plagosërit me njëherë. Edhe për e thëmë, po do të më shku Kozjalarë. Thash, dherdi ku më shkoj me makinë, pas të një gjysore do të me ecë. Tha, mosë më kështë kupta, tha komandant, po du me po, a më ka vra balë për balë, a ty ikë. E jëmë nalë e këmë këtyrë. Unë se të isha që shë vrasë, se isha në atë pozicionë. Shkumë atje, thash, ata shokët, shokët ishin të mërzitën, dhe qa ishin të luftës. Me prezentova prindin, ata janë ishin dhe ma shumë më mërzit, kjo shkoj drejt të një lesë, aty e qeli e një fesit që ishtë ishin vramët, që ashtu të përgjaku në i takimi e përqafke. Po dhe ke ishë një skenë që gjdoher kur e tregoj është shumë emocionuse. E vërtet. Edhe këta janë ishin në qajt edhe ma shumë bashkëlëftarë, kur ju ka drejtu këtyne. Pas du mi pa t'i qajt, i kam edhe dy djemë, shumë shpejt ako me tjetrin t'a pushka ati i zbën mu nalë, ku i gjej ke ato fjallë, unë në atë kohë s'kisha thmi, po nuk...